nëse diagnostikohet me kohës në fazë të hershme, mund t'i parandalojmë këtë vërbrimin që po e themi ne vazhdimisht. Do të thonë, mund të stopohet si smundje. Mund të stopohet si smundje. Okej, nuk zhvillohet nëse trajtohet me kohë gjithmonë. Nëse trajtohet me kohë natyrisht dhe nëse kemi arritur që smundje ta zbulojmë në fazat e hershme, ajo që ka duhet të ceket po ashtu me interes për publikun, është edhe se glaukoma është një smundje, ne i themi irreversibile. Domethënë dëmtimet të cilat ndodhin nuk janë të kthyeshme. Te shumë smundje mund ndodhin dëmtime mirë po. Nuk ka shërim të asnjë dëmtimi që shkaktohet. Ashtu, pra domethënë dëmtimet të cilat kanë ndodhur nuk mund të kthehen. Mirë po, gjithë puna e mjekut përbëhet që të parandaloj dëmtimin e më të tjeshëm. Të paktën ta stopoj zhvillimin e asaj smundje. Të paktën ta stopoj zhvillimin e asaj smundje, për shkak se te kjo smundje ekzistojnë disa problematika që janë vështirë edhe për pacientin. Për shembull, ajo e para që tham që është vështirë të zbulohet edhe nga vetë pacienti, për shkak se nuk jep simptome, ose jep shenja në fazat e avancume. Pastaj pacienti nuk mund ta marrë shtypjen për shembull vetë në shtëpi. Duhet patjetër shkoj te mjeku i syve dhe me ndihmën e aparaturave, atëherë ta marrë tensionin e syve. Tjetra është që përcjellja është më e vështirë. Edhe kur diagnostikohet, pastaj duhet të përcillet smundja. Vigjilencë madhe. Po, duhet përcillet apo avancon apo nuk po avancon. Pra këtu pacienti e ka më vështirë sa te disa smundje tjera për shkak se nuk mund ta kontrolloj vetvetin. Vet, po.